Talat Gjaferi, deputeti i BDI-s, do tjetë kretari i ri në parlamentin e Macedonis që për herë të parë do të drejtohet nga një shqiptar. Kandidatura e ti e përfolur në media ditët e fundit është zyrtarizuar pas një marveshje me slësë dhe mës dhe BDI-s. Gjaferi ka marë në bështetjen e shumicës parlamentare dhe pritë të votohet javën e ardshme në parlament. Ndërka ishtë dësë dëmë është e vendosur dhe ta formoj qeverin e re, pavërsirë se presidenti Ivanov nuk e ka dhenë mandatin liderit të saj, Zoran Zaev. Në një deklarat të kësaj force, theksohet se kuvendit do të zjedhë shumë shpejt qeverim, pasi as kush nuk ka të drejt të blokoj vullnetin e qytetarve. Raportuesi për Macedoni në Parlamentin Europian, Ivo Weigel, ka deklaruar në një intervjist për një televizion Macedonas se parlët duhet të dialogojnë. Razloge da e... Dhe prime destruktive do të kënë sankcione, pavërstisht nëse bëhet fjal për parti politika po individ. është e qartë se bëhe ka dhe instrumente si ato financiare, nëse kriza vazhdon, do të bisedojmë edhe për hapa të tjerë. Ai se protestat janë e drejtë e njerëzve për të shprehur mendimin e tyre, por është e rrezikshme kur ekziston dyshimi se ato synojnë të tensionojnë situatën dhe të shkaktojnë ndarje mes njerëzve.